Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Mahmut Ferati e ka pasur problem për herë njërën këmpë, për çka së fundmi kishte njësur të kishte dhe më tepër të lashe. Siç bëhet e ditur, këngëtarët kishte filluar t'i kufizojë lëvizja për shkak të problemit në këmpë. Por fal një operacioni të realizuar, Mahmut Ferati është më mirë se kur më parë, pasi mjekët përmes këtij operacioni kanë bërë mrekulli tek ai. Merret vesh se njëra këmbë e këngëtarit paska qenë rreth 6.5 cm më e shkurtër se këmba tjetër.